Dhe ashtu si që njoftove edhe me herë do të zhvendosemi në hapsire në intervistës për të folur, do të flasim pikrisht për tërmetin, për pasojat tragjike, për frikën që kanë djerë qytetarët, për zgjidhjet e mundshme dhe ju zgjidhjet në kuptimin se si mund të qetsohemi, se si mund të të shohim më ndryshe situatën. Një këndvështrim njërzor, por dhe këndvështrim e tjera. Për këtë lojgjeje kam tëftuar në studio Zyshën Spari, pastaj politikane Nora Malaj. Për dhe mirë Të falenderoj shumë, dhe sot është një ditë për shpirtje jetë, a mamë, dhe e, ashtu si që dhe ju e anunquat më përpara, si që pame edhe në media, sigurisht jemi të gjithë më shumë se sa të tronditur, sepse në fund të ditës kemi për cjellë njërëzit tanë, vlejzërit motrat, fëmijët dhe ka qënë një dram kolektive, e cila fatkejsisht në gjithë të pa sigurisht tërmetet janë të papritura, Në gjithi të papërgatitur si institucionalisht, pa ashtu dhe shpirtërisht, se nuk e menduam që të shkonim dhe në këtë situatë që ishte më shumë se sa situatë e përbalushme. Pra ishte përtej forcave njërzore, ishte forca natyrore, por që në një mënyrë apo në një tjetër, duhet të dinim që si tu ashtë përëndia në i kishtë dhënë dhe natyra na kishte kishtë të reguar që na kishte dhënë indicjot që shumë shpejt këtu situatat të tila do të ndodhin dhe i duhet të gjithë së bashku të merë një masa. Uh, unë në fakt sot këtu nuk duhet të flasë farën e si politikane, kam gjëveshë u robën e politikës edhe dhe do të quaja, si që thotë Aristoteli njeri u shkafsh politike, po do flasë në atë që quetë profesioni me rëndësishëm për të parë se si mund të amenagjojmë situatën e frikës, Nuk e mendoja kur që kur kemi bërë një, kemi shkruar së bashku me e, miku në tim, profesorin e ndëruar, një liber që titulohej të kesh frik është mirë apo keqë, dhe kur trajtuam pikërisht kapitullin e rasteve të traumave të tila natyrore, si që janë vulkanet të rmetet, nuk e me që do vinim në një ditë që disa nga teorit që ne vehodhëm së bashku, të do t'i përjetonim praktikisht. praktikisht dhe të jetonim pra njerëzve tanë, pra njerëzve tanë uh, si familjarë, për rësue se unë për indrët kam në durës, dhe për të i fakti për të kuptuar që të gjithë shtrirja e shqiptarëve, që fillojnë në zonën më të prekur, që është gjithë qarku i durësit, dhe fustë të qarku në durësit dhe zonën që nga bupë që, që bëja pelë sot, ju lutëm ju lutem, shkoni sepse njerëzit kanë nevoj dhe nuk ka shkuar as një ndim, nuk ka shkuar as një qadrë dhe dua të apeloj fort bashkine kryes që të ketë vëmëndjen për të adresuar sot se nuk e dim si është nata dhe do të jetë shumë e vështirë nata për ta dhe për të vazhduar pasaj ke situatë aktuale ku gjëndemi në të gjitha ato qëndrat e grumbullimit dhe në pasojat pas pasojat që lë tërmeti. Nuk është e thjeshtë të bësh trajtimin e situatës duke patur parasysh që janë momenti parë që quet momenti atakut. Dhe në momentin e atakut të gjithë ishim të pa përgatitur në momentin e atakut rastisi për fatin ton të trisht natën, por kur e krahasoj këto dit, këto dy dit duke biseduar dhe me kolegët, si kur të kishtë ndodhur në 12 korrik, apo në 12 gusht, kur ka dhe pikur më të madhe të, të qytetarve të ardhur për pushime, do kishtë të qenë me të 23 një katastrofë, dhe më e madhe se sa katastrofa që ndodhi. Uh, Natyrisht, momenti par ka qenë moment shokus, për arsye në momenti traumatik dhe pa mundësis si fizike, ashtu edhe në drejtim të organizimit, për të shkuar dhe për të ndimuar, dhe këtu të regoj që, Neve kemi pika jeshtë zakonisht shumë të dopta, po që ja blenë në fazën e dytë për të analizuar dhe për të, për të diskutuar. Momenti i dytë është momenti kur njerëzit përbalen me një njarje që është, është prezent, që ndërko efektet ndjehen, se janë efektet dominoje, pra, basi kanë lëvizur ato që quet plakat tektonike, Kari. ke njeriu ka lëvizur shpirti dhe frika është bërë më e madhe se sa shpresa. Dhe kur frika merë për masën më të madhe se sa shpresa, njeriu goshtohet dhe ngrirjet, i pëson procesin ngrirjes. Në qovëse ke të rriturit, ky proces bët dhe koshjent, ke fëmijët është pakoshjent, po, kur prindin e shikon të ngrirë, fëmija merë një traumë dhe më të madhe që nuk e reagon atë moment, mm -hmm. po të reagoj pas traumës, pra pas e të kaloj situata, dhe ndaj unë sot jam këtu me ju për të bërë thirje të gjithë të rriturve, sidomos nënave, dhe ja odresoj këtë thirje në time nënave, që të menagjojnë situatën ku janë të ashti dhe kërkojnë dimër e të gjithë psikologve, duka të falenderoj urdrin e psikologut që tash më ka shuar në teren rreth 120 psikolog, për mendoj që ka arë momenti që të bëjmë një reorganizim tjetër, dhe kjo reorganizim ja kërkoj, jo vetëm urdrin për i kësa psikologut, por edhe universitetet, falenderoj universitetin e dursit dhe fakultetin e shkencave social që ka ngritur edhe ata qëndrën, dhe organizatat e ndryshme jo që veritare, por ajo që shumë e rëndësishme skerdia që duhet i koordinojmë punët, pasi ka nevoj për ndim, psikologjike të drejt për drejt ose të marrë në përmjet individve në të gjithë këtë shtrirje duke filluar nga zonat e vorës, pra nga vora dhe duke vazhduar deri në skajnë më të, më të largët që është lejja dhe gjithë zona për të mos mendu, për mos haruar pasaj që e gjithë populatës shqiptare së të ka kaluar ka një, një traumë shumë të fortë Dhe gjitha kjo duhet të filloj të ndërtohet në planin e punës të qeveriz dhe të shtabë shkabeve që janë ngritur, por edhe të vullnetarëve për të ndimuar dhe për të koordinuar punën që gjera të shkojnë më mirë. Pse është e rëndësishme? <clears throat> duke qëmë se kam qenë vetë në teren, kam qenë në teren duke prej kur të gjithë zonën, duke filluar që nga vora dhe duat përshëndes të gjithë vullnetarët, pa një gjurim politik, por të gjitha ta që në një forma po në një tjetër kam thëndim, sepse dhe në vorë nuk ishim endet të ndërtuar qadra dhe shkruan grupet e të rrinve të forumeve të ndryshme apo të organizatave të ndryshme që në kam thëndim mesën e tyre dhe ka një moment që nuk duhet të refuzojmë asë një lëndime. Për të vazhduar, pastaj ke zonat e bupqit, të zonës o thumanës dhe të gjithë, traumën, dramën, kortejshin, ngarkesën, për të kuptuar pasaj ngarkesën e rrugës, që është dhe ajo një pun tjetër që duhet menagjuar, e cila lidhet me të gjithë qytetarët që hikën nga vëndi i frikës, dhe në një farë mënyre ishte si thuash momenti partë për të hikur, si për duhet marash masa që dëmi jetë me i vogël, për të shkuar në qytetet e tjera mikë pritset, për cilët gjenë, Mirë njohen më të madhe, falenderimin më të madhe, të gjithë që kanë hapur dyrë dhe sot janë bërë pjesë virtuale dhe reale e kontributorit të të, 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 të dhëni së supit dhe të dhëni së mbështetit të vlajt në vlajt, për të vazhduar pasaj ke nevojat që sot ka në qëndrat e grumbullimit që lidhen me 4 kategori. Lidhen me kategorit e fmive, mm -hmm. lidhen me kategorit e tetraplegjikve dhe paraplegjikve, të cilat duan shërbim të, të detyr, të... të specifikuar, lidhen me kategoritet më shuarve, që dhe ata ka nevoja, sepse janë një moment që janë lidhet me nevojat e medikamenteve dhe mjeteve dhe ndimave, si do mësë për kategorin e atyre që vuajnë me smundje kronike, dhe për të gjitë mënyrën e shërbimit që duhet ju jepet në mënyrë që pasoja të jetë sa më pakët dhe problemit të kaloj sa më shpejtë. E drejtë. Ti ke qenë në teren, dhe pak më herë, cilat janë vëndet ku ke qënë mësë shumëti dhe qëfar, si e ndjerë dhe qëfar emocionës të ka për cilë pikrisht kjo tërmet ka që i fort, kishtë e dekada që nuk kishtë një tërmet të këtilë. Me të të drejtë në qënë janë njërzore, qënë ka ajo që thot populli që i ra gurit dhe e theu, i tha i ra një riu dhe duroj. Uh, në momentin kur ti futesh në lëkurën e qytetarit, ti kuptonë shprejen më lapidar që përdorim në, në të fund të mitë të ditës që themi shtëpi e ëmbla shtëpi. I. Dhe dua ta bëj fjalin vetë me një, me një moment për të reguar realitetin një jo për të reguar dhimbjen dhe për të kaluar në pjesën e dhimbjes. Në fund të ditës jetë ajon e, e shqiptarit në përgjithsi dhe e njeriut që ka një të ardhur mesatare, lidhet ke ëndra të ketë një shpi, të ketë një punë, të ketë një shkollë dhe të ketë pesta ardhura. Mendoj me një moment saktuar, kur pa pritur, pam, të bje si një goditje e rën nga qeli, dhe një ditë bukur, ti ngelesh për të i faktit të humbjes së jetëve të njerëzve. Në 30 sekonda. Në 30 jetë ajo të ka kaluar pa të dhënë të shansin për të marë frymë dhe për të menduar që farë pëndohë, dhe në atë moment t'je përbalur me realitetin dhe pëtja është, si o t'a bëjtë realitet, t'a përbaloja po jo. Dhe unë kam kuptuar që njerëzit sot, edhe duhet i kuptojmë edhe kur u lërasin, edhe kur bërtasin, edhe kur qajnë, se dhe mua dhe ty më vjen tani në këtë moment për qarë, edhe kur shajnë, edhe kur thonë që nuk e ka marrë do të shërbimin, asë të mësë mërzitet. Por ata që ka për dhe të nëzirin lapsin dhe letrën, të kenë maturin dhe mënqurin që ti digjojnë, të kenë mundësin që nëse nuk i apin do të supin e ngrot, të bëjnë shërbimin e tyre të dedikuar dhe të detyruar, të bëjnë ratë parë që shumë e rëndësishme, po shumë e si rëndësishme në situatat pas traumatike, të bësh transparentës, dhe transparentës do të të thotë, jo të thuash do t'i ndërtojnë 100% të tua dhe të mos e ndërtojsh, sepse do jetë dhimbja, atër është tërmetit jetër, po të thua që në gjash mujorin e parë unë do ndërtoj këto, mm -hmm, në dy mujorin e parë unë do bëj këto, Tani për juve që jeni në emergjensë Për një herë, gjithë shteti do vendoset këtu, dhe të gjithë ardhurat e dyta që vinë nga shoqëria civile, nga donator, nga institucione jo qeveritare, do t'i menagjor për të kaluar traumën për këtë gjë. Pra, të bëhet një, plan, një plan pa lafe, me hapa nëndim të qytetarit, në nëndim të familjarit, në këthimin e besimit, dhe në nevojim për t'a bërë qytetin e dursit, të jetueshëm. E kuptoj që drama shumë e madhe dhe sigurisht që edhe, edhe ajo goditja është shumë e madhe dhe për që i shmëria e qeverisë është shumë e madhe në këtë moment. Nuk duat mere me historin e qeverisë asë me sa dhe si sepse është ende herët për të thënë dhe nuk duat fare të bëj asë një loj vlerësimi për të respektuar dashurim për vëndin tim dhe për popullin tim dhe për të respektuar dhe për vetën time. Se në një thuet në një shtëpi ku ndo dhe keqa, duhet të gjithë të parandalonim të keqen. Se parandaluam do të se ishte përtej nesh, duhet të gjithë të andimojmë dhe të andimojmë duke e minimizuar duke mos bërë më gërgërgëre. -gër. Por në këtë situatë, është momenti që duhet të dalin në fush ekspertët dhe ekspertët të flasin me kompetencë. Populli shqiptar është një popull të mërë si Ka një parim që të të bret nga forma dhe të përsjel nga përmbajtja, që do të, të thotë Këti popullë nuk e në vëjta gënjesh, se nuk gënjehet. Këti popullë i duhet t'ja tregosh me qartësi si dhe saktësi dhe t'i thuash, dhe gjoj i dashur popullë. Ose më sakt, e, që e di se ku i pikon që ati ja vetë. Bravo, por do që t'a dhe gjoj nga ty që t'ka besuar, apo nga ty që të vlerëson si ekspert, që ti t'i apësh qasjen e besimit dhe një qasje që a i nuk i shikonët për ditëshme në ti. Dhe ati duhet t'i thuash, i dashur popullë, Goditja e madhe kaloi ju se themi ne, po për momentin gjithë ekspertiza edhe ndërkombëtare po të till. Mos u traumatizo se mbas 870-970 apo 1000 goditjeve që kanë kaluar, historia e tërmetit është si puna e tengjeris me presion dhe mamat ma kuptojnë shumë mirë dhe të gjithë familjarët. Që kur ajo zjen, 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 vetë një moment që shpërthen dhe në qovë se valvula nuk është vënë në regullë që të shpërthej gjithmonë, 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 a bënë shpërtimin e parë që është i frikëshëm, pas taj t'i lune e shpërtimi full, i 2, fu, i 3, i 5, i 15, dhe sa ti t'a hapësh kapakun, pakun dhe të shikosh që është bërblënda. Këshu është dhe historia tani. Tani, situata është si të menagjojnë gjendjen pas traumatike. Dhe cilat janë faza dhe unë për këtë, për këtë, në këtë pike bethjerje të gjithë shtabit qeveritar, që e para duhet të paracesi me transparentës, të gjitha hapat që do të kryej. Duke filluar që nga zonat më të rezikuara, ke palatet që janë më pak apo më shumë të rezikuara, ke mënyrën se si do të amenagjoj që të japi siguri njerëzve që e artë me atyre dojtë e garantuara në familjet ku ato e rrin, apo do të rrinë në mjediset të tjera që për 6 muaj, për një vit, për 2 vjet do të ja u dhe gjatë se kohë e shtetit do t'i paguaj, ushtimin të ndënjurin të fjeturin që ata të mosken stresin e pas jetesës kaluan këta apokalipsë të madhë. E dyta, duhet të gjitha forcat menageriale që janë në teren, dhe këtu flasë duhet ndalu pak ke psikologët ka e fushë që unë mm -hmm. di dhe e njofë dhe mbuloj më mirë. Ne dhe sot, aktualisht, në sistemin e arsimit, kemi arre 350 jetë psikologë. Që 350 jetë psikologë dhe kemi shumë të mirë, nuk janë, janë shumë profesionistë të mirë dhe mund të bëjmë punëra të mbrekulueshme. Kemi rreth 170 që janë ke urdri psikologët. Mm -hmm. Kemi vetëm në universitetet, publike dhe jo publike, departamentin e psikologisë dhe sociologisë dhe unë duat falenderojnë universitetin e tiranës, si që ka marrë nismën Departamenti Psikologjisë dhe i Sociologjisë dhe së bashku kemi koordinuar punët dhe ato janë aktualisht në teren, për të koordinuar që të mos jenë vetëm në një qëndër, po të jenë në disa qëndra dhe ata që janë të specializuar, sidomos për rastet pas traumatike që lidhen me fëmit, të shkojnë, pra tyre, duke filluar dhe duke bërthire që nga animatorve dhe për shumë më të të falenderoja që FAFA, hotelin tha tha që ka mbledhur një numër të madhë fëmijësh dhe që ati ka qua animator dhe bashkë me prindrit po kalu një situat nga situat tragike në një situat e cila kalu në përmjet lojës sepse trauma këthmijët në momentin e parë nuk duket. Po nëse ti nuk ja shpjegon, nëse ti nuk i tregon, nëse ti nuk i analizon dhe nëse ti nuk i demonstron, a i e mban të fshehur brënda dhe që farë ndodhë frikrat janë ajtë mdhaja, sa që kur nese të rritet dhe të bëhet bura po grua, do jetë i pazoti për të menagjuar dhe frikën e ti dhe frikën e familjes ti. Për të vazhduar pasaj ke, pension, ke personat të cilat janë tetraplegjik traplegjik të paraplegjik. Jo më larkë se <coughs> sot u dhanë disa kronika televizive, ku i keni dhënë dhe ju, që bëhet fjalë për një nga bajzat e, në, në thuman, që i shpëtoj, nga familje carë që i shpëtoj, arritit të mbjetonte, por që është tetraplegjike dhe që mamaja kërkonte me të drejt një nevoj për një mjedis tjetër nga mjëndisi ku e kanë vëndë, sepse nuk mundet dhe nuk mund t'i shërbet do të. Pra, ta një karë momenti dhe faza që të ndërtojmë të plot pasëdhin e të gjithë problematikave. Nga problematikat më madhore, te problematikat më minore, dhe për të futur në loj të gjithë indikatorët, duke filluar që nga instrumentat që janë institucionet përgjese, për të vazhduar ke, ke analizat dhe situatat që mund të japin familjeve që janë në ndim, por ndërkohë për të punuar dhe me familje që do të rikthejmë për të vazhduar jetën, sepse në këtë moment, që flasim në të dy, jeta në qytetin e dursit i ka ngelur ora. Pra është thjesht si një zëmër mm -hmm. që ka rënë në gjëndje koma dhe mbahet për të jetuar, tani puna është që ne duhet të shpëtojmë të gjithë, dhe që të shpëtojmë të gjithë, duhet të gjithë ja të japim energjin tonë, dhe të gjithë ja apim si fushës ku jemi, eksperiencën tonë, Por këtë gjë, duhet këtë një kokë për të menagjuar. Nuk mund të kemi një që organizim të organizuar, në kjovë se ne do të menagjohemi nga një lider apo një lidere nuk ka rëndësi se si, për shumë në rastin e dursit, neve kemi një kryetare bashkije që une kuptoj dhimbje në saj dhe solidarizohem në këtë moment me gjithë shqecimet që ajo ka dhe i ra një detyr për të mbarë në një moment kur drama dhe tragedia është e është zakonçme. Por puna është që ne të gjithë bashkë duhet japim kontributin tonë dhe të mos mërzitet shteti kur gazetari bën punën e ti dhe jep informacionin për të treguar që gjirat nuk pëshkojnë si duhet. Kjo është puna e gazetarit. Dhe për këtë ju sot duhet merë një dekorat nga presidenti Republikës që po tregoni realitetet për t'i zgjidhur problemet dhe jo për të qenë pies e duartë rokitis kod. Sot nuk ka më për të dalë figurat dhe për të thënë, apo për të qenë, jim, ne jemi të gjithë pies, nuk ka njeri që në, sot nuk është pies. Sot është pies që nga fëmia, dhe dhe rike ata që sot për në ndjeki në përmjet të revalve që nuk janë në Shqipëri, po janë për te Shqipëris. Pra dhe ka arë momenti që ne të menagjojmë inatin, të menagjojmë durimin, të analizojmë koston, të japim kontributin dhe mësë të bëjmë diferenca dhe në kontribut. Edhe aji që qonë një qadër, dhe aji që that, e thatë shumë bukur ju, jep një gotuj, edhe aji që jep si aji gjyshi që dha 50... 110.000 lekshë në vjetër, edhe aji që jetë milionat e lekëve, duhe në respektuar të gjithë, sepse ka që kanë mundësi, por në fundë të ditës kanë frymë për të bërë. Gjërat nga njerë nuk bëhen me para, gjërat bëhen me frymë dhe me njerës ku njerësit bresojnë. Pra ndaj kështila i me është e para, qeveria të mos mërzitet nga asë një ankesë, të mos bëj veprime ekstremiste që dëmtojnë informacionin që mund të shohet, ta menaxhoj mirë situatën ekstremit të jetë Pro, gjdo denoncimi që shkon për të vë në dorë, apo për të marë, apo për të konsumuar, gjdo loj e, vepre që lidhet me të mirën komtare apo të mirën publike, dhe të bëhet pjes e pazullit për të zgjithur problemet hap pas hapi. Të ftoj aktorët, po t'i orientoj ku të shkoj njerëzit, sepse ju më larkë se sa dje, kam patur 7 grupe të shokjerisë civile, të e, institucioneve të specializuara që nuk dinin ku të drejtoheshin dhe i vetëmi njeri që mas gjithi problemin për të koordinuar ishte urdi i psikologut që tha për gjitha problemet le të vinë këtu, më dha dhe numërën e telefonit që të doja shumë të bënit prezent për qdo dhe ndime, në mënyrë që në këtë fazë që hynë në rol psikologu punon si social dhe që delë si do dëshmëri se nuk është vetëm për fazën për të bërë terapi në grup apo për të bërë terapi individuale, por është edhe për të analizuar situantën nga qasja psikosociale në mënyrë që në një të artme të ndërtohen në sistemin edukimit kurikula që kjo popullat se ajo që të reguam dhe ajo që pam ishte populata shqiptare nuk është e përgatitur për traumat të tila. Nuk po flasë për shtetin vetëm, po flasë për edukimin që i duhet dë bërë populatës në mënyrë që të minimizohet frika, të menagjohet e, reziku dhe të jemi më social dhe të ambështesim me këtë loj solidaritetit e jashtë që të reguam këse rave. Në kam një uh, mirë njojë edhe jam shumë krenari që jam shqiptare, jam shumë krenari që jam shqiptare dhe grua shqiptare, dhe jap një falenderim të gjitha në nëve, që sot po traumën një vetëm të tyre, por dhe të thmive të tyre, dhe mendoj që jemi një popull që meritojmë të duhemi, meritojmë të vlerësohemi, dhe meritojmë të japim të shurik për njëri tjetrin. Një falenderim të veçantë, po që nuk gjej masë, është për median. Falem Ju jo falem zonja Male. Ju jo falem për këto fjallë ka që të mblja dhe ju jo falem që falem këto heroina të jetës shqiptare të historisë sonë në natona.